Kryeministri Edi Rama është angazhuar personalisht për të justifikuar situatën e vështirë të turizmit për shkak të mungesës së pushuesve. Në kuadër të propagandës së 10 milion turistëve, Rama ka angazhuar fotografët dhe operatorët e bashkive që ditë të diele, në pikun e fundjavës, të bëjnë foto dhe video të plazheve për të treguar një realitet ndryshe nga ai që është në të vërtetë. Por ndërsa Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur pikun e fundjavës për të shitur si bum turistik, Syri Televizion ka kryer një vëzhgim në këto plazhe një ditë më pas për të treguar realitetin e një dite të zakonshme, ku duke qenë në pikun e sezonit turistik, plazhet presupozohen të jenë çdo ditë plot. Një nga pamjet e publikuara nga Kryeministri Edi Rama që përkon me ditën e diel të 14 korrikut ishte edhe Pogradeci, ku nga pamjet e servirura nga vetë Kryeministri, duket një plazh i mbushur me pushues. Por dy ditë më pas, ditën e martë më 16 korrik, bizneset nuk kanë hapur as shadrat, pasi pushues nuk ka, edhe pse moti është ideal për pushime. Këto janë pamjet që sjellin realitetin për të njëjtin plazh, por në dy ditë të ndryshme. Nga njëra anë, pamjet e publikuara nga Kryeministrin në fundjavë, dhe në anën tjetër, një ditë normale në pikun e sezonit turistik. Por jo vetëm pamjet, janë vetë operatorët turistik të zonës që konfirmojnë situatën. Ata pohojnë se këtë vit ka një rënje të madhe të numrit të pushuesve në Pogradec. E them këtë sepse shikoj dhe nga pushuesët që na vijnë. Kemi disa pushues që janë vetëm ditët e javës, që është shtuna e diel, që kryesisht do falenderojnë korçarët që na janë të shumtët, po edhe Elbasani. Dhe këta vinë me një arsye. Arsyeja tjetër vinë me një makinë dhe duke i parkuar makina diku këtu, marrin dhe bukën me vete, kanë filluar dhe më vjen keq që këtu kanë parë këtu ku jemi disa njerëz që po hanë dhe bukë në plazh. Lavdërimi Millari, i cili është kreu i shoqatës së biznesit në Pogradec, tregon disa nga arsyet e dështimit të sezonit turistik, ndërsa nuk lë pa përmendur faktin se në këtë sezon nuk ka as fuqi punëtore. Me keqardhje mund t'i them, sepse ky sezon turistik nuk është ajo që pritëshim neve. Kemi një sezon turistik shumë të vakët dhe një sezon turistik që ka ardhur me disa peripecira shumë negative. Arsyeja kryesore e këtij për mua është rënja e valutave në shkallë vendi dhe me arsyet kryesore të ngritja e çmimeve dhe njëkohësisht në këtë sezon turistik them që do jetë më i dobti. Plazhi Spilles është një tjetër zonë e përdorur për propagandë nga Kryeministri Edi Rama, duke ngritur dronin në këtë plazh ditën e diel më 14 korrik, kur numri i qytetarëve është i lartë. Kjo edhe për faktin se është një nga plazhet destinacion për Tiranën gjatë fundjavës. Por ndërsa Kryeministri Edi Rama përpiqet që pushimin e fundjavës së qytetarëve të zonës ta shesë si numër turistësh të rritur, pamjet një ditë më pas tregojnë komplet të kundërtën. Ndryshe nga pamjet e servirura nga Kryeministri edhe në plazhin e Spilles, qytetarët dëshmojnë të njëjtën situatë si në të gjithë vijën bregdetare. Nuk ka njerëz, na morën në rini, na largun për Shqipëri, po tërat janë në rregull gjitha. Më pak se gjithë kanë ikur, janë larguar këtë parasysh edhe. Gjithë të rit kanë ikur, vetëm pleq shikon. Kosovarët morën lehtë, ikin jashtë shtetit. Edhe dalin tash nuk vinë më në Shqipëri, se Shqipëria është bë hanë me dy porta. E para dhe e dyta, çmimet janë katastrofë. Këtu janë më shumë se në Greqi, unë kam qenë 16 vjet në Greqi. Edhe këtu janë çmime më shtrenjtë se në Greqi. Ishte vetëm dita e diel, por shumë ditët e tjera janë të vdekura. Shtrenjtësinë e madhe, 1000 lek bidoni ujit është bërë ligj i përgjithshëm. Kjo ujti është 200 lek, 300 lek sa shitet, 1000 lek në përkafe. Normale vjet ka qenë bom fare këtu. Vjet nuk u folte fare këtu me hymrën e Spilles. Po çmimet prapë soi ishin, si janë si vjet janë edhe vjet edhe si vjet i soi çmimet. Si u duket këtë vit turizmi në Shqipëri? Për të unë nuk se kam qenë shumë, po më dobë duket. Ajo që bie në sy është fakti se Kryeministri Edi Rama për të mbuluar rënjen e turizmit këtë vit ka zgjedhur të reklamojë plazhe që në përgjithësi nuk janë destinacione kryesore për turistët e huaj, që sipas tij vitin e kaluar u numëruan në 10 milion, por duket se për pamjet e këtyre plazheve do të duhet të presim fundjavën e ardhshme apo zbarkimin e ndonjë varke për sulmin e radhës në ishullin e Sazanit.